Për këtë Big Brotherin është folur, është strëfolur në gjithë aspektet. Din pothuajse çdo gjë. Çka ka të grishe një gjë që ka lidhje me këtë Big Brotherin e sivjetshëm që s'e ka thënë as gjikundi? Që s'e kam thënë. Tani, shumë gjëra i kam thënë dhe kur kam qenë te misioni juaj procesit, edhe para se me fillu Big Brother kam thënë që këtë do të jetë jashtë. Po, kam qenë, ky kam thënë ka përqenë një Big Brother jashtë zakonshëm. Pse e thashun këtë gjë? Se më thoshin shumë njerëzit pse e dije. Ne normal që e dija unë dhe pjesa e ngushtë e stafit, sepse ne përpara kishim bërë një audicione me konkurrentët dhe ne dinim potencialin që ata kanë. Pra, paktën kanë qenë 36, por paktën 7-8 e dinim që këta kanë për të përplasë fort dhe kanë për dhënë spektakl dhe kanë për të bërë një Big Brother të jashtëzakonshëm. Dhe kjo më vjen mirë, Manush, që njerëzit... Që ti e grishej personi që e ka fut Luizin Big Brother, e thash trash e trash, po që e ke piketuar që kjo mund të ishte i personaj interesant Big Brother. Dipse, shumë njerëz e bëjmë të lidhje për faktin që jeni nga Shkodra, çdo gjë që janë ne që në Shkodra, pavarësisht sot do ta tregosh sa gjëra të origjinës shumë të lezetshme. Tani duket si konflikt interesit, por si më thanë, Luizi nga shtëpia jonë ka dalë, ke parasysh, kështu që ka qenë një nuk mbaste të quhet një zbulim pavarësisht sa ai në artin e vet. Aty ndosë mirë kolegjale, po ishte ti që mund ta kesh sugjeruar. Por faktikisht ne Luizin kemi dashur ta marrim çdo Big Brotheri përpara, por në atë kohë aty ndodhi një fatkeqësi me tjatin, që humbi jetën babai dhe nuk ishte gati për të futur sepse ne kishim pikasur që ky është shumë interesant dhe normalisht që Shkodra është e vogël dhe ne njifëm me njëri tjetrin e takon dikun e vjen pra i dim dhe nese, jo vetëm Luizin por edhe shumë njerëz tjerë që kanë ardhur nga Shkodra. Ju që vut bast ndër të tjerat tek Luizi keni fituar një super bast televiziv. Ed Grisha nga Galeri Dashuri, rasti tipik i një personazhi që gjithë karrierën televizive e ka bërë në Top Channel, ka filluar që me kamerën 2011 dhe sot e kemi një nga regjisorët e programeve më të ndjekura në Shqipëri. Ndërkohë ai ishte edhe regjisor i madh filmash, kështu që jemi në galeri, ti e di si funksionojmë. Ne vdesim për gjëra të lezetshme, për pak origjin, për gjëra nga këto, kështu që ne do kalojmë një mbasditë sot me miqtë tanë, me gjëra që nuk i dim për Ed Grisha.